Sot jam për para jush për të dënuar imponimin e pabes ndaj i fmive dhe të rinjëve shqiptar të lakurisis, satanizmit, perversitetit dhe transvestizmit nga ana e bashkis tiranës dhe qeverisë rridinëse, ose ndryshë nga ana e prindit 2 edhe prindit 1, duke unisur nga njësër faktesh dhe aktivitetesh të koordinuara me distyre. Në datën 16 maj, Bashkia e Tiranës organizoj një shfaqe në liqenë e Tiranës për para fëmive, ku ndër shumë skenat pahishme, njëra për tyre ishte më monstruozja. Një person, performant i veshur si shetani malkuar me dy brinjë bikok dhe me fityrën e shetanit. Veshja, ku simulojë djalli malkuar ishte lakurish dhe duke i qartë organis seksual mashkullorë kurse në pjesën e sipërme ishte me gjoks femër dhe kjo lakuriç. Në këtë shfaqje promovoi qartë lakurisia, satanizmi dhe transvestizmi. Sot, në kundërshtim me ligjin fuqi, pritet që në tarasën par e Bashkisë Tiranës të kryhet martesa e parë e paralajmëruar në Tiranë ndërmjet dy vajzave. Ky është një promovim zyrtar i martesave të palishme që bën Bashkia dhe qeveria Rilindës. Ose ndryshe, prindit 2, bashket i bashke Ramës dhe prindit 1, qeveria di Ramës. Në rastet tjera, në kopshet e bashkis të Ramës, janë dërguar formular në të cilët fëmive, ju shmange e mërtimi nën dhe baba, por cilësoheshin me mërtimin prindit 1 dhe prindit 2 duke promovuar që arsisht në këtë mënyrë familjen e ashtë lishme. Ne me forcë, sieljet e pabesa të njanshme që përmëvojnë të këfimit dhe rinja shqiptare, këto sjelje dhe devijime që nuk përputhen me moralin tradicional shqiptar, me familjen tonë të përbër nga nëna, babaj dhe fëmijët, por edhe me fet tona tradicionale shqiptare si islamin dhe kryshtërimin. Sjelja e bashkisë së tiranës dhe qeverisë shqiptare është e pavesë, sepse partia socialiste nuk është mandatuar nga poplë shqiptarë dhe në fushatat e tyre elektorale asë njëherë nuk e kam patur në programin e tyre këthimin e fmive tanë dhe të rinisë qiptare në homoseksuale, apo edhe më keqë. Ne gjithashtu dënojmë heshtjen dhe e këtyre veprimtarive të denigruse të standartit të moralit tradicional qiptar nga gjdo aktor, shoqiror dhe politik në vënd. Ne i bimë thirje të gjithë qiptarve të mos i nështrojnë diktaturës homoseksuale dhe perverse që po imponohet me forcë nga lobet ndërkombëtare, sepse ajo kërcënon seriozisht vazhdimsinë e kombit, por edhe më tej vazhdimsinë e vetë jetës në tokë. Ne bëjmë thire të gjithë shqiptarëve të bashkohen për të mbrojtur familjen dhe jetën, si dhe në aktivitetet e tjera në mbrojtje të familjes, të jetës dhe të moralit tonë. Rilindja i ka shpallur luftë dhe po bën çdo përpjekje për shkatrimin dhe zhbërjen e vlerave të familjes. Ky është një sulm i dretë për dretë, kunder identitetit komtar, sepse ky është telbi i agentës së qëllimshme të rilindjes për shpapullimin dhe shpërbërjen e Shqipëris. Rilindja synon promovoi perversitetin dhe devimin, duke denaturuar dhe azjësuar familjen Shqiptare me prindin 1 dhe prindin 2, duke tentuar në mënyrë kriminale dhe antikomtare për të shnduruar vëndin tonë në një ferm laboratorike të internacionales së surrogacisë. Rilindja nuk promovon asnjë vlerë të shëndoshë të familjes, të shoqërisë vet kombit, por promovon shkatrim e familjes. Promovon surrogacin, stimulimin e abortit, promovon legalizimin e drogës e dëgjosit dhe të çdo vesi që godet familjen shqiptare.